Dhe drejtorinë e policisë së Helsinkit. SPAK në bashkëpunim me autoritetet finlandeze kanë goditur një rrjet të madh kriminal që merrej me trafik ndërkombëtar droge e që drejtohej nga shqiptar. Në një konferencë të përbashkët për media të mbajtur në Tiranë, SPAK dhe prokuroria finlandeze dhanë detaje për operacionin e përbashkët, i cili është rezultati i një hetimi të nisur 2 vite më parë. SPAK njoftoi se hetimet për këtë grup kanë nisur në qershor të vitit 2023, ndërsa për anëtarët e grupit po vijon ende hetimi pasuror. Kreu i SPAK Altin Dumani tregon mënyrën se si funksiononin grupet e strukturuara kriminale. Ajo që vjet të re te ky grup, ashtu siç edhe Hanse përmendi, është te këto grupe, sepse faktikisht janë disa grupe, 4 grupe kriminale. Është kjo që e para aktiviteti shtrihet në vite. E dyta, organizatorët apo krijuesit e grupit preferonin të rinin në Shqipëri dhe nga këtu organizonin gjithë aktivitetin kriminal. Siç edhe përmendi zoti Shehu, sot janë gjykata ka lëshuar 11 masa sigurimi, të gjithë janë shtetat shqiptare, sipas dhënave tona 10 ishin në Shqipëri dhe një nuk është në Shqipëri, por e përmendi dhe Hansi, janë 54 persona të proceduar dhe shumica prej tyre të dënuar në Finland, dhe aty në Finland nuk janë vetëm shtetas shqiptar, janë dhe shtetas finlandez, shtetas me shtetësi tjetër, jo vetëm shqiptare, por finlandeze dhe shtetësi të tjera. Ajo që ne si SPAK na ka bërë përshtypje është se në hetimet tona është herë e parë faktikisht që shikojmë grupe kriminale që kanë në fokus të tyre edhe drogat sintetike. Paktën në hetimet e drejtanishme është herë e parë që evidentojmë një grup kriminal që ka në fokus të vrimdajsë të tyre edhe trafikimin apo shitjen edhe të drogave sintetike. Deri tani ne kemi parë që kryesisht grupe shqiptare janë të dhënë pas kokainës, heroinës apo dhe marijuanës, kanabisit, por është herë e parë që shikojmë grupe shqiptare të fokusuar apo të dedikuar edhe trafikimit të drogave sintetike. Bëhet fjalë për 4 grupe kriminale të drejtuara nga shqiptar, të cilët kanë bashkëpunuar ngushtë mes tyre për organizimin dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike nga Shqipëria, Spanja e Holanda drejt Finlandës. 2 nga drejtuesit e grupit janë me origjinë nga Vlora, 2 të tjerë nga Kuçova dhe Berati, por janë të vendosur me banim në Tiranë. Gjatë aksioneve të zhvilluara në kuadër të këtij hetimi, janë sekuestruar rreth 300 kg drogë, konkretisht 170 kg amfetamin, 10 kg kokainë si dhe 100 kg kanabis, ndërsa janë arrestuar 9 persona dhe 2 të tjerë janë shpallur në kërkim. 54 persona të proceduar e shumica të dënuar në Finland.